Dy shqiptarë nga Kosova, të cilët do të jenë pjesë e Ferma VIP, e cila fillon nesër, 27 mars, do të jenë këta dy. Nuk e di sa i njeni. Ky djali në të majtë është Shkëlzen Rexhaj apo Kuba, i cili ka marrë pjesë në Këngën Magjike në 2019. Jeton në Gjermani, është pra shqiptar i Kosovës në diasporë, edhe këtë do të jetë pjesë e Ferma VIP-it. Kjo vajza është, besoj e njeni, Gresa Sekiraqa, ka shumë përveç muzikës, janë ndoshta sana shumë interesant që Gresa i qasët jetës. A i keni prit këta dy, a keni menu që do të jenë këta dy, edhe mos të harroj me cek se është shumë e rëndësi, janë burimet e Prive by Liberta Spahiu, Prives originali, jo asaj Prives që i thoj keqe Big Brother i Shqipënisë nis tajteve, ose i Kosovës, edhe kështu, a din, që t'jenë atë kjartë edhe të sakt.